Unë si jashtë dyra edhe dalëni me fatkeqësi. Cili është realiteti jot? Që vjen dhe më flet mua serbisht këtu, apo greqisht, cili është realiteti jot? Cili realiteti jot? Cili realiteti jot? Ska të bëj gjumë akto! Gjeni ati s'ke për vlorën fare. Kjo është një skenari jot që ta kalon Fatmiri. Dhe mi mos më gënje mua të shkonde e poshtron gocën kotë. Se ti e duke e poshtruar gocën. Nuk e poshtruar. Ajo po të gjo ti prap vazhdo po. Ajo të gjo ti prap vazhdo po. Ti e poshtron që atë gocë. Nuk e poshtruar. Ti se njëri dyrë dhe një lojtari dobët. Ti e lojtari dobët dhe kaqë. Ti e një lojtar super i dobët. Ani. Një lojtar zero. Ok. E shofi. Shko luaj një rol tjetër tashi, se ky rol nuk të shkon. Ky rol je zero. Hajt. Ha. Qau. Dhe shema, e skama. Ofendoni ose ka që jeni mësu me ofendime. Së është tim ti mësu a turp mua, am të turp. Am të turp. Normal sëm ofendua të fjallë. Ti am të turp, unë së ofendova fare. Unë së ofendove fare. Jam të më dialog me ty, tim të turp. Am të turp. Për çka jam turp? Për çfarë jam turp? Për fjalë. Për çfarë fjalë? Çfarë tash? Edhe për shpifje. Çfarë tash ti? S'ke ndjenja vlla për vlorën ti. E se gënje që ke ndjenja. S'ke ndjenja ta me me din më mirë. Se ti sot e krijove ndjenjën. Ë? Ndjenja nuk krijohet për një orë. Ë? Ky është turp. Po, e din ti se sa ndjehet. Ky është turp. Ti din se je ti e ti din për gjithçka. O, nëse do të nëse do na dalësh ti ndjejun për mirën. Nëse do na ndalësh ndjejun për gjithsin. Çfarë do të bëjmë me ndjenjat e tua? Po smemi me ndjenjat e tua më shoku po hi. Nuk kam deklaruar, po mos shpif tani. Po kur pse s'deklarove dieti? Pse s'deklarove pardje? Pse s'udhe për Emilianon? Pse nuk the u bëre xhelos për Emilianon? Qishin në një krevat. Ha? Se kjo është loja jotja pra. Ky pra është argumenti. Ja te ke argumentin shpirt. Bravo. E morë skenarin nga Fatmir, po bravo. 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 Hajt. Ha. Se une do flasë ma tolerime për ofendime dhe të mullet mu më ma kuzu mu. Je ti që po na ofendon. Je ti që po na ofendon. Kush ta ka dhon? Kush ta tha? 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 Keni. Kush? Ku ta tha keni? Un kam qen bisedën që është bërë me keni. Po. Se gënjen. Ta ka dhon Zakalinozin Hajredini. Se gënjen. Nuk gënjej. Ti gënjen. Se gënjen. Jo. Se gënjen pra. Është tur. O mashtus, se gënjen. Ju jeni. O dalla me agjip, se gënjen. A peshesi ndrën plakat. Mashtus. Ndrojt plakat, së më thanë. Dalla me agjie. Vazhdo se se ke gjatë. Ku tha? Nuk e ke gjatë. Nuk e ke gjatë. A, mas u po viktiman. Aja të rejtë që regjian. Aja të rejtë që regjian. Tha, kujdes fjallorin. Ti bën viktimën, ti bën viktimën kotë. Mesh, ma ofenduan mu ke orientimi seksual. Pse s'm kanë ofendu mu këta, kam 20 e ca dit këtu. Ha? Mos e përdor kot orientimin seksual ku të doj ty. Dakord, orientimi seksual është kauz. Dhe ti s'ke drejta përdorësh. Qam jemi dakord, ti s'ke drejta përdorësh. Orientimi jo seksual, qam intereson. S'ke drejt, nuk e drejt. Nuk e drejt ka përshku se asnjë nuk ka shajt për orientim seksual. Dakord, asnjë nga këtu. O, ti e që vetë është drejta jote, unë s'kam akuzuar ty. Ja, njerëz ofendim të më thanë serb. Serb, se ke folë fjallë serbisht e këtu në emision. Ja, njerëz. Janë gjithë të registruara. Ja, shifeni, jo masana e unë. Ja, vetë janë ata. Të djek, të djek ty. Ba, të djek ty. Të djek u të thu serba, të dishka. Se fletë serbisht këtu. Ja, njerëz. A të djek. Mësun jo unë e këmë thanë me serb. Po e ti njerëzit se të kanë digju njerëzit, të kanë digju. Që të ke folë serbisht këtu. S'të vjen mirë, e vje i vogël pra lojtari dobët. I vogël je ti, a shesin ndrën plakat për me mbrojt ata, se të më akuzu unë. Unë mbroj këtë dua unë, serb. Mbroj këtë dua unë. Dakor? E më të ofendu unë tani, a ndjesh mirë. Më ofendove turp, të pyet atë qëfar janë turp. Për çfarë janë turp? Mos se tani mu ku të më kërset filmi... Po ku kushtë kush pyet? Mos më shtim. Ja le kërset i hudhi, Udhu, unë gërset filmi, pra, udhu pra. Me së mha për etik, dalë. Udhu pra, udhu. Së mha për etik. Udhu, jepi. Jepi pra nëzirin që këmanin. Nuk e ha për... Nëzirin pra Luanin. Nëzire. Së ma ndim pas taj për etik. Pra, nëzire. Së ma ndim për etik. Nëzire Luanin. Së ma ndim për etik. Dili ashtë. Mos e këtu brënda. Që shë rejo orë, mos ofendo. Hera për e fundit ti mu që më drejtoshëm të serb. Hera për e fundit që më të serb. Se ke fojnë serbisht. Hera për e fundit. Hera për e fundit. Ke fojnë serbisht, mos më kërtit mu zëri. Hera për e fundit. Sëri me mua kujdes. Hera për e fundit. Hera për e fundit. Kujdes me mua zëri. Hera për e fundit. Se kush jeti? Kush jeti? Unë nuk jam serb. Kush jeti? E di unë vetëm ti me qërsh. Kush jeti?
Kush? Nuk jam kush, serb. Nuk jam serb. Serbje. Nuk jam serb. Nuk jam serb. Po shë serb, tje. Po shë serb. Ajtë bjohën si gjuaj ti. Nuk. Ko shë serb ton. Tje serb. Tje se ke fëtë fjallë serbisht e këtu. Po shë serb. Tje serb se ke fëtë fjallë serbisht e këtu. Po shë serb. Tje. Ti. Një jam dhe me në kuqe. Serbin bërë. Ignorant.